28 nëntori i vitit 2021, Klan Kosovën e gjeti të mbuluar me ngjyrat e flamurit. Gazetarë të shumt ishin mbledhur dhe po festonin për një arsye më shumë. Shtëpia më e madhe mediatike në Kosovë i shtoi vlerë festës më të madhe shqiptare, pasi që më 28 nëntor filloi rrugëtimin edhe dritarja më e re e informimit për shqiptarët, Radio Klan Kosova FM. Po, ishte një bashkëbisedim me drejtorin e klanit Adriatikun për mundësinë e fillimit të një radiostacioni të ri, i cili më vonë u realizu. Edhe kështu fillum qatë rukëtimin e përbashkët me Klanin, edhe fillum Radio Klan Kosova FM. Cilat kanë qenë ato, thami, vështirësit apo procedurat në për cilat ka kalu që në arë deri të këtëmilimi? Po, gjithdo me dionë kërë fillon, është pak, e ka vështirësit e veta, po me Klan ka qenë pakës ma letë, se Klanin shpi e madhe, edhe vështirësit ka qenë pakës ma të leta. Kështë që kemë fillu, kërësish ka qenë problemet e stafi, pasi që shumica kanë qenë televizion, edhe për ertë por radio, po këtë ka kalu shumë mirë. Ani fillim ka qenë shumë mirë, shumë ato shumë. Klan Kosova të tani në mundjenë. Në frekuencat 95.2 dhe 90.8 për rafshin e Dugagjinit, brenda një viti, Radio Klan Kosova FM është bërë një ndër radiot më të pëlqyera në vend. Emisionet të ndryshme nga mëngjesi i hershëm deri pas mesnate, duke i bërë të ndjejnë të gjithë ata që e dëgjojnë si kur janë pjesë e saj. Për eksperiencës seme në radio që 20 vjetë, kjo ka qenë evolimi maj shpetë dhe maj mirë që e kom përjetu në e herë, pasi që po një kohë shumë shkurt, jemi bogati realizacioni nr. 1 në Kosovë, edhe kjo ka arritë falë angazhimit shumë të madhë sporit stafit të radios edhe naturisht menaxhmentit të Klanit si shtëpi. Dashuria dhe përkushtimi të gjitha tyre që janë pjesë e saj po bën që suksesi i Klan Kosova FM të jetë i shpejt dhe i qëndrushëm. Ajo që i shton vlerë kësaj radioje të re, të ndërtuar nga profesionistë të fushës, është larmishmëria e emisioneve dhe misioni për të qenë radio e të gjitha trojeve shqiptare. Tashtë në më herët, Klani për eksperiencës që kom pasë zirimit të një realizacionet, ka valju ma shpeti, do më do kemë arritë sukses shumë të madhë për një kohë shumë të shkurt, që është e pamundur në media tjera, kështu që kë evolim do të vazhdojnë më tutje. Kemi pasë disa ndryshime në shtator, edhe skem programore, edhe besoj që këto ndryshime kanë do një refreskim të mirë, kështu që presim diku ka viti tjetër edhe një refreskim tjetër, edhe një volim tjetër, me cilin e vullosin prezencën tonë në spektrin e mediave në Kosovë. 95.2 dhe 90.8 janë frekuencat e kënaqësisë së ditës suaj.